Ky ishte reagimi i Ramës. Çani, çfarë të reje solli për ty ky dokumentar si fillim dhe si të duk ky reagim që lexova i kryeministrit? E para reagimi në fakt i Ramës është një reagim, është për mua që e shoh unë. Unë e shoh si një vazhdimsi, si një vazhdimsi e diskurit publik që ka mbajtur Ramsi në shumë vite tashmë. Për të gjithë ata që janë që kanë ndjekur politikën dhe janë në një moshë të caktuar, domethënë, e mbajnë mend që Rama në fakt është një personazh, ka qenë personazh media italiane që para se të kishte pushtet realisht. Dilte gjithmonë për televizionet italiane, që se e mbani mend, bile nuk lindte asnjë rast pa krijuar dhe polemika, pa krijuar dhe debate, dhe pa ka shumë kryefjala e Ramës tani, se nuk mund ta citoj dot, sepse e ka bërë disa herë dhe ka shumë vite, mund të ketë mbi 25 vjet. Ka qenë gjithmonë kjo që, ore, shikon, mjaft italianët se ne jemi dhe popuj shumë afër, ne ju duam shumë, me ju jeni, keni qenë ndër rajonet e rëtyr, si që vazhdojnë dhe sot, o mjaft folët për Shqiprinë si kur të jetë delja e zezë e Europës, se nuk jemi delja e zezë, vërtet ne jemi dhe varfër, vërtet këtu, vërtet ashtu, po, nuk jemi delja e zezë, pra, ne kemi dhe këto anë të mira, 1, 2, 3, 4, po ta vinire, e një taj gjë, është një tjera më fatikisht, po sigurisht tani me më shumë pushtet, me shumë më shumë pushtet. Është e njëta filozofi, e njëta qasje që ka Ramat, pak të ndaj Italis, këtë ka pas gjithmonë. Fjalë të mira, po ndërkohë dhe i ka polemizuar, i ka thënë tani, shiko, ju, italianët, mjaftë me këto historisë, nuk kemi kështu siç mendoni ju, ose nuk kemi të gjithë kështu. Dakor, kjo për sa i përket Ramës, ndalemi te reportazhi. Kjo ishte Ramës me që më pyete. Tani, për reportazhin, në fakt, fjala që mbetet, shiko, unë duhet ta tanis nga kjo njerë. Reportazhi, për ilë së vërtetës, për të qenë transparent me ata që në ndjekin këtu në Euronews, dje për shumë që ishte live, dhe dje që u transmitua, se si ishte live, në Rai 3, është dhënë vetëm nga një televizion në Shqipëri. Nuk është dhënë nga asë televizion tjetër. Edhe aji televizion ka blerë të drejta për ta transmituar, që t'jemi të sinqertë, se nuk e jep do të kushda. Jo, a ishe me përkëthim, Dakor, ka paguar për ta transmituar. Të drejtat e transmitimit janë... Në regullë, që do të thotë, pritë. Dinga kjo, po, ku do të dalë? Jo, e dipë se duhet dalë nga kjo. E para njerë, publiku shqiptar, jam i bindu, shumica e njerëzë nuk din fare për që po flasim ne. Sepse nuk shkon më njerë i të shofi Rai 3-in në Shqipëri. Mendon? 100%. Ka qenë dikur... Mirë, jehonën e ka bërë reportazhin, e ka parë në pasaje. Pritë për më tepër që në episodin e parë ja dha vetë të rëndësinë kryeministri me gjithë polemikat që bërë, reagimet e një pasajet. Sot të gjithë në Shqipëri, në emisionet orës 9, flasin për këtë punë. Dakord? Po reportazhin e plotë se ka parë njeri. Kjo është thjesht një detaj që duhet ta themi, sepse nuk ka parë njeri pra. Unë e pasëm duhet për arsye personale, po. Ti si e pesë, solli diçka të re. E reja, në gjykimin tënd. Për mua e reja. Mbeti gjë në mendje nga ai reportazh. Po pra, më mbeti narkoshteti. Narkoshteti. Po patjetër. Që Rama e kundërshtoi në fakt. Po patjetër se s'më thot Rama që jemi. Po patjetër. Kushdo që ishte edhe un po t'ishte më ndërramsi. Do thoshë jeni vetë apo jo, si quani në narkoshtet edhe nëse ka 2-3 njerëz që janë implikuar, kemi drejtsinë. Merë drejtësia me këtë punë, si quani ju narkoshtet? Dhe në vazhdim të kësaj është ato që thotë. Po emisioni nuk e quajti narkoshtet. Emisioni dha një sër lidhjesh, takimesh, por nuk është se përdori narkoshtet kanë bërë fjalë atë në një dendë. Narkoshtet kanë përkthyer në Shqipëri mediat për ta. Na narkosa edhe ata. Nuk e di, ndoshta gabohen, por nuk di ta kanë përdorur. Nuk di ta kanë përdorur ata narkoshtet sepse ata nuk e përdorin. Madje edhe Meloni. Nuk ishte si qendrim, por nuk ishte si qendrim. Madje edhe Meloni në deklaratën e saj të para dy ditëve, o Dio Bardiek çka thon? E masakruan tha dhe e quajtën tha narkoshtet. E përdori vetë Meloni, dhja në intervjist. Po dhe gazetari e mbrojti duke thënë që nuk është se ishin ata të parët që e kanë përdorë këtë term, po ka dalë në mediat të ndryshme. Qa më mbeti mua në mëndi tani? Po. Më mbeti një Rams i cili vazhdojnë të jetë në thonjë za i dekompleksuar, pra duket që s'ka komplekse, jo i kompleksuar. Bile Ramsi në vënjë të ashmangë këte për kundër e zi, do në të bëdhe debat me të, arriti bile dera tje, sa që jo vetëm nuk i mohoj akuza si shta Iliazaj, jo akuzat, po nuk i mohoj faktet që ata kanë dhënë. Ndodhit që i përmendëm po. Po për kundrazi, i mundohet, pa thënë ai, mendon ashtu. Mundohet jepte një sqarim. I vetëm sqarim, mundohet të kthehet në favor. Po ta vini Ramsin këtë bën pra, nuk thot asnjëherë unë nuk jam. Mi më thot, doni ti e më kështu, po, dhe pasaj fillon, pa, pra, fillon strategjin, pra, e kthe në favor argumentin kundër. Okej. Kjo gjë më mbeti nga Ramsi që ai ka përdorur shpesh këtë gjë. Tani, jo, është një gjë para se të se mund të flasim për detajet më vonë. Po, ajo që duhet të nënvizoj është kjo, që është shumë e rëndësishme për të kuptuar që në fakt, ai reportazhi i Rai 3,
ky raporti, për Shqiprin kse radhe, po ta vini re, thjesht i është referuar akuzave që i bëjnë Ramsit në Shqipri. Nuk është se kanë zbuluar ndonjë fakt të ri që ne nuk e dinim. Erla, shumë e rëndësishme kjo gjë. Pra, nuk kemi një fakt të ri ne. Dhe prandaj ata të kujdesshim, tha Iliaza me drejtë, nuk e ku i kap, nuk i jeto të gjyqë ata. Sa ta thonë jemi referuar Berishës, filanit, filanit, kanë marrë intervistë njerëz. Dokumentave, më thet tash. Nuk e dish dokumenta kanë nxjerr, po ç'shën si ka. Jo, i kanë nxjerr ata. Tani, po ta vini re një gjë. Ramsi dhe kur tha që un pranoj, po unë kam takuar filanin, po mund takoj shumë njerëz. A ka ndodhë gjë? Jo, s'ka ndodhë atëre. Pra, është një zhurmë e përparë dhe e fundit fare okay, që mbeti në mendje është kjo. Ndalemi pastaj të dëshmia kyçe. Ne duhet kujtojmë, ne duhet kujtojmë që sot është data, dje që u dha ajo dhe sot që do flitet edhe nesër, ndoshta është fillimi i qershorit. Dakor, sa sa është data? Është tetë qershor. Në datën 9 qershor janë zgjedhjet europiane. Pyetja që bëjmë është kjo, se këtu nuk mund ta shmang dot këtë detaj, se shumë rëndësishëm. Edhe të nuk është thelbi. A do e bënte Rai 3 këtë investigim për Shqiprinë? Pas zgjedhjeve, a do kishte interes? Mos harrojmë që në fakt Rai 3 nuk e ka problemin fare pse Shqipëria mund të jetë narkoshtet dhe pse qeveria mund të jetë lidhur me bandë dhe me krim. E ka me Melonin. Rai 3 e din të gjithë që është brenda Rait, është një kanal i legjitimuar majtist. Pra ka ideologji të majt. Dhe këtë gjë ne duhet ta themi për të qenë korrekt. Pasaj, sa të vërtet ato që thot Rai 3, ky është debati. Ndalem, të pyes di Iliazën. Shiko, që ta vazhdojmë këtu. Ne mund të hymë në qëllimin e një misioni apo një reportazhi. Kjo nuk është rëndësishme. Që bëhet për të ditur Melonin dhe se ka me Ramën apo me Shqipërinë.